Përshëndetje si jeni. Hello. Përshëndetje. Atëherë unë jam Joana Nako dhe sot vendosa të këndoj këngën Stop This Flame të Celestes. Okay. Suksese. Suksese. You never stop this flame. I will never let you go. Somebody calling you, think you're somebody, don't you? I think you're scared of keeping somebody who you never stop to say, I'll never let you go. Was it near enough, or did I move too fast? Joana! Më duket mua, apo tek momenti refreti, po prisje, qa po mendoje, kam lënë lavatrisë në punë, e disi ishe... Po jë thjesht, më kaloj pak nuk e di, nuk po ndjesha shumë e sigurt, në fakt, të refreni, pra ndaj edhe. Se gjithë dhe këtë këngë, pra? Sepse doja të eksperimentoja, doja të shika deri ku do të... Jo në këtë fazë eksperimentimin, kjo fazë është gjaj e vështirë kështu si që është, do të marrë me materialin më të sigur që kemi. Me kalin e betejës e quajmë neve në X-Factor. Këngën më të mirë tjetës tënde që mendojnë që mund të elektrizosh skenën në avijedhësh neve në një minutë ko. Joana, unë mendoj se ti e di arsyen pse nga unë, ndosha dhe Arilena, ti sot ke një jo. Zeko. Unë i bashkojmë kolegve, shu që... Edhe për mu, nuk u binda i shumë, me thënë drejtëm. Notat e larta i ke shumë të mira, i ke shumë të sigurta. Do të kisha sugjeru, me qenë se po e aime edhe po të thash nuk do të ka vlerë, po do të kisha sugjeru që të punon shumë të notat e ulta, sepse ato besoj që të kam penalizu, sidomos në një material që është gogja i shtirë, si kjo që ke sjellë sot. Dhe, pse jo, vitin tjetër të presim me një material më të mirë, dhe duroj shumë sukses. Faleminderit.